Kryetari i Bashkisë Tiranë Erjon Velia i priti në takim kreun e bordit të Fondacionit Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim Michael Granoff, me të cilin ndau lajmin e mirë për dy projekte të reja që lidhen me transformimin e piramidës së Tiranës. Velia e tha se tashmë piramida është kthyer në një destinacion jo vetëm për shqiptarët, por edhe për mira turist. Sot piramida është zyrtarisht, nga gjithë raportet që ne kemi nga rrjetet sociale, Facebook, Instagram, TikTok, vendi më i fotografuar, vendi më i vizituar, edhe vendi ku kryhen më shumë lëvizje, në sensin që është një lloj mini Mekë ku ngjitjet, hyrjet, daljet kanë le të themi numrin më të madh të turistëve dhe vizitorëve të Tiranës që duhet patjetër kutinë e piramidës ta shënojnë. Michael Granoff foli për programet që synohet të integrohen te piramida e Tiranës për edukimin e mëtejshëm digjital edhe për të rriturit. Tani që kemi çuar në nivelin ku duhet piramidën, jemi duke u përpjekur të shtojmë edhe copëza të tjera për ta kthyer në një qendër gjithëpërfshirëse të edukimit digital, jo vetëm në Tiranë, por në të gjithë vendin. Kemi disa programe shtesë si Plug and Play që mund t'ia shtojmë kurrikulës. Këto janë programe botërore të edukimit digital që mund të sjellim tek piramida, duke zgjeruar menun e programeve që ofrojmë në Shqipëri për edukimin e mëtejshëm digital për fëmijë dhe të rritur. Velia i shtoi se me Fondacionin Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim po punohet edhe për projektin që ka të bëjë me lidhjen e liçenit të Farkës me liçenin artificial të Tiranës përmes një parku linear.